është villimet në lidhjen e mesme, unë do të kem në lidhje të drejt për drejt në këto momente për të zhvilluar një bisedë zotin Mevludin Ibishi, profesor në International Balkan University. Përshëndetje zoti Ibishi, mirë se vini në dy CNN. Përshëndetje, mirëmbrëmje. Tashmë një realitet i përgjakshëm ekziston në lidhjen e mesme, Izraeli që ka hapur disa fronte, luftime në Gaza, luftime me organizatën Hamas në Liban. Nga ana tjetër pam Izraeli që Irani që ka lëshuar gati 200 raketa balistike drejt territorit të Izraelit dhe sot, sikurse ndoqëm dhe nga materiali, sërish viktima në Liban deri në Beirutin qendror. Çfarë po ndodh? Si do ta lexonit ju këtë panoramë të shkurtër, të përmbledhur që unë sapo bëra, por që sigurisht që ka shumë pikë pyetje, është si një ekuacion. Definitivisht, rezumen që bënët ju në fakt është e shkurtër, po flet edhe më shumë. Për mendimin tim, kjo çështje është shumë komplekse, por është si një faktor që vetë janë edhe rejonal, po edhe faktor proxy, apo faktor që vetë janë me delegim me hyrje të luftës. Unë kam shkuar një opet një analizë 11 ditë mbas i ndodhi sulmi i parë në tetor të vitit kaluar. Mendoj se ky problem do duhet shqiptohet pak më tepër edhe nga konteksti historik, por edhe nga konteksti i fuqive rajonale për cilat ne shumë pak edhe po i diskutojmë. Çështja e Palestinës vetëm se po merr për masa edhe globale, edhe pse historia na tregon se ky problem fillon nga 1915-36-ta oficialisht 48 e kështu me radhë, dhe shumë rënd që një analist të flet për 10 minuta për këtë çështje. Por ajo çfarë të them ose është se Izraeli kërkon, për mendimin tim, kërkon që kjo luftë të kalon nga diskursi lokal midis Gazës apo Bregut Perëndimor në luftë rajonale që mund ta po mendoj ta marginalizon dhe nënvlerëson konfliktin lokal, dhe të kalojë në një diskurs regional që mund teze e tyre të kalon si aktive se Izraeli nuk është një stabilitet rajonal. Kurse faktorët proxy siç është Hezbollahu në Liban, në Siri, po edhe duke ndihmuar edhe Hamasin në Gaza, tregon se Irani përpjeket që tregon forcën e tyre, por më duket se është një luftë tjetër nga konteksti global, nëse e largojmë Gazën, po mendoj se do të duhet shqiptohet nga një rivalitet hegemonial rajonal midis Arabisë Saudite dhe Iranit. Këto dy faktor që kanë qenë një konflikt e ku zëta mesh linjen të leadershipit, dhe mendoj se në këtë situatë, si kurse Izraeli hynë në luftë Iranin apo me Hezbollahun, tregon se Arabia Saudite fiton në këtë diskurs, dhe konsekvenca apo sakrific është Palestina, qoftë në Gaza apo qoftë e Bregut Perëndimor, edhe pse diskursi ndërkombëtar, vendimet e gjykatës ndërkombëtare për drejtësi nga Kombet e Bashkuara, rezolutat e historike, dhe më thënë që flasin se Izraeli dhe duhet të ndalë këtë luftë asimetrike, militare, edhepse ka argumente që Hamasu dhe më thënë vretë dhe civil, por gjithsesi është një luftë shumë asimetrike dhe numrat e civile që flasin me statistika, flasin për atë se ideja e një formacioni të arshë me dy shtete, Palestina dhe Izraeli, sikur se po bëhet e pamundshme. Unë në pedin tim kam treguar mendimin tim, është një në Kombet e Bashkuara, në konventin e Kombet të Bashkuara kemi një argument të madh, është kapitulli 11-12. Ka të bëjë me administrimin e territoreve, cilët nuk janë të mundura të aplikojnë shtetëformim dhe shtetësi. Mendoj se gabimi më i madh në këto vite historikisht është se asnjëherë as forcat rajonale, siç është Irani, Arabia Saudite apo Turqia, pse jo, këto janë edhe forcat tjera, po edhe forcat globale, hegemonët global, kanë tentuar që ky problem të zgjidhet në kontekst të Palestinës dhe Izraelit. Është e pamundur. Është luftë asimetrike, është një histori tepër të komplekse dhe mendimi jonë është se duhet të intervenojnë dhe konventa jep mundësi në kapitullin 11-12 që mund të intervenohet dhe çfarë ndodh. Nëse më lejoni, ndoshta zgjata pak. Po, sepse duhet të ndërhyja pak për ta kuptuar më mirë të gjithë logjikën tuaj. Për shembull, përfundojnë atëre. Do të thonë teza e Izraelit është se Hamasi është organizatë terroriste,
dhe ne nuk jemi të sigurt, prandaj duhet bëjmë me sulm. Okej? Kjo i bie se Gaza është jo e sigurt për Izraelin. Teza e Hamasit është se Izraeli bën ndërhyrje të mëdha, asimetrike dhe janë të pasigurt. Dhe i bie se vetëm një forcë ndërmtare me ato rajona, siç është fuqia mes në Turqia për shembull, është një mediator shumë i mirë. Këtu kemi edhe Katarin, nëse mendoj, Egjipti është, edhe forca sikur që është SHBA, për cilën është faktor i pashmangshëm, ndërhyrja në Gaza apo në Bregun Perëndimor e pamundson territorin apo zvoglimin e territorit të palestinezëve në dy momente, në dy entitetet, Gaza dhe Bregun Perëndimor, dhe ja mundson stabilitetin Izraelit. Domethënë, kur keni ju forca ndërkombëtare, krijoni stabilitet lokal, po e pamundsoni tezën e Izraelit se nuk ka më siguri. Domethënë, për ato ka siguri, por këto nuk ka zvoglim të territorit. Për arsye se të dy palët kanë argumentet e tyre, edhe pse lufta asimetrike për mendimin tim, edhe me evident, domethënë me argumente ndërkombëtare të gjykatës ndërkombëtare flasim se për një gjenocid i cili është tepër serioz dhe që vota në këtë periudhë kohore nuk duhet ta lejon. Izraeli, zoti Bishi, po kërkon një zgjerim të konfliktit, është ai që do diçka të tillë, do përfshirjen e Iranit, do përfshirjen e Hezbollah të drejtë për drejtë, pra të ketë luftime të drejtë për drejta, dhe me çfarë qëllimi? Me zhdukjen e këtyre organizatave të cilësuara si terroriste, si kurse është Hamas dhe Hezbollah, pak të nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Do më thënë, Hamas është një organizat politike, për Izraelin është terroriste dhe për Shebat dhe Alianca e Shqeteve, për një pjesë të botës tjetër është një organizat e cila lufton për të drejtat e Gazës. Pra ndaj thash për Shebat kërësisht dhe për Izraelin. Po, Shebat, po. Në këtë kontekst, Hezbollah është një forcë proxy e Iranit, që funksionon te për mirë në Liban, funksionon shumë mirë tani në kone fundit duke ndihmuar Hamasin, edhepse po harrojmë se ideologikisht në kontekst të interpretimit të islamit, ata shumë dalojnë. Hamasi është në kontekstin sunit, kurse Hezbollah është në kontekstin apo interpretimin shqit. Po ka një bashkëpunim në drejtimin e liris dhe shëribin nga okupimi. Në këtë frymë, që të përgjigjem pyetjes, i bie se për Izraelin është shumë mirë nëse ky konflikt zgjerohet, por arsye se te kalohet ideja lokale dhe thotë se kemi një problem shumë më global. Dhe rikthen pjarën e tyre. Kurse për Iranin është që të regon se është një forë stabile dhe ka shumë faktor për cilin ato mund të stabilizojnë Izraelin në performancën e tyre në kontekst të limitimit. Po është e pamundur për arsye se flasim për një forcë shumë stabile dhe për një përkrahje të pashmangshme të SHBA-ve që nga fillimi 48-a dhe këndej. Dhe mendoj se bota politike arabe duhet ta rishiqon pozicionimin e tyre në këtë konflikt për arsye se vetëm nëpërmjet SHBA-s si faktor do duhet kjo çështje të zgjidhet. Do të thonë, edhe këtu në këtë frymë mendoj se intervenimi ndërkombëtar ku SHBA-ja është krye bën mundësi për një stabilitet. Deri tani, zoti Bishi, nuk është parë ndonjë intervenim apo ndërhyrje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kemi parë deklarata të tilla, ne nuk mbështesim ndërhyrjen toksore të Izraelit në Gaza, por që ndodhi. Ne nuk mbështesim ndërhyrjen toksore të Izraelit në Liban, mund të ndodhë, nuk e dim, kjo mbetet për të parë. Ne nuk mbështesim sulmin izraelite në impjantet bërthamore të Iranit. Pra, këto janë thjesht deklarata mbështetëse apo jo nga ana Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Tani, kështu, do me thënë, nëse ne Shebat i shofin si unë, s'paku nga shkesën politike e shof Shebat si një hegemon global, kurse Iranin dhe Arabinë Saudite e shof si hegemon rajonal dhe ka një përplasje. Nëse Shebat si hegemon global nuk marrin vendim për ndërhyrje, për stabilizuar situatën, mendoj se ky problem vetëm se përshkazohet, limitohet teritori i Gazës, mbetet vetëm Bregu Perëndimor, një numër i madh i refugjatëve do të kalojnë në pjesën e Egjiptit, dhe ideja për dy shtete, për cilën SHBA flasin, është e pamundur për arsye se çfarë duan, atëherë çfarë kërkojnë ose çfarë duan Shtetet e Bashkuara të Amerikës? SHBA, domethënë këtu, teza e SHBA-ve është se Hamasi nuk ka legitimitet politik që flet në emër të palestinezëve në Gaza. Okej? Okay? Për arsye se nuk ka pas zgjedhje nga viti 2006 e këndej, për arsye se për ato është një organizatë terroriste. Por ku është gabimi? Spaku nga aspekti neutral. Gabimi është se ju nuk mund të flisni për legitimitet politik kur keni luftë. Legitimiteti politik diskutohet dhe për alternativat politike vetëm kur keni paqe. Domethënë teoria nuk
nuk funksionon për arsye se jeni në situatë konfliktuose, dhe pastaj ju mund, pra teza ime është kjo, shumë pak e ka lezuar opetin tim, është diku 3.000 persona në Deli Sava, po më ndoj se të duhet edhe një reaktualizuar. Intervenimi jo militar, jo si që ndodhe në Bosnjë dhe në Kosovë, po vetëm intervenim militar nga konteksti i stabilitetit, paq ruajt, si themin, dhe mendoj se këtu edhe Kina dhe Rusia është stabile në këtë vijë, dhe vetëm që bën paqe, sepse flasin për një vit intenzivisht luftra, mbi 15.000, nëse nuk jam gabim, më korrigjoni, fëmijë kemi, dhe teoria se ne po vrasim terroristëve nuk funksionon. Gjykata ndërkombëtare flet me argumente, nuk flet me, dhe nuk janë ato palestinesë. Dhe në këtë vijë, po mendoj se vetëm një intervenim paqeruajtës i ndihmon Izraelit që t'ju garanton stabilitet se Hamasi është disfunksional, dhe vetëm në paqe keni ju revitalizim ekonomik, arsim me vitet e tëra ato fëmijë dhe ato njerëz nuk shkojnë në shkolla, nuk ka stabilitet. Dhe pra, tendenca për qenë të gjithë Hamasian është e mundur për arsye se keni luftë. Dhe intervenimi që po them edhe një herë apo ndërhyrja nga aspekti i paqes është një zgjidhje e fundit, bile sepse jo edhe sui generis, për të dy palet për arsye se nuk do mbet, spaku në Gaza nuk do mbet territor, ama edhe në bregun perëndimor, si që shofim statistikat, mon nuk do mbet. Keni territorin A, apo rajonin A dhe B që është nën kontrolin e Izraelit, dhe pastaj ideja e Fatahut që është politik, një politik bërje në pjesën e bregun perëndimor, është më e pamundur, edhe këtë moment që t'ju jap edhe për audiencën, mos të harrojmë, se në Gaza keni 2 milion njerëz paraprësisht, nuk i di numrat e fundit me këto me statistikat e fundit. Afër 3.2 milion palestinesë keni në Bregun Perëndimor dhe 2 milion palestinesë që Izraeli i quan arab keni në Izrael. Do të thonë numrat janë të përbashkëta. Keni izraelit dhe palestinesë 7 me 7. Dhe edhe koncepti i një shtetit do të jetë problematik, edhe koncepti i dy shtetit do të jetë problematik se s'keni territor më, janë dy entitete. Pra të mendoj se një intervenim shteteve të mëta, si që baja është koha dhe do duhet shifet si një zgjidhje e mundshme. Përsa i përket Iranit, rolit të Iranit në këtë konflikt, në prill pati disa sulme sërish me raketa drejt territorit e Izraelit, por që nuk bën asnjë dëm në Izrael. Dy ditë më parë, rreth 200 raketa balistike shkaktuan shumë pak viktima, pra nuk pati në një dëmë të qëndësishëm në teritorin Izraelit. Do me thënë, pyetja është qëfar bën Irani në gjithë këto, se qëfar synon, qëfar po kërkon Irani, thjesht të trëmb Izraelin, apo dhe i kërkon një luft të mirë fillë në lindjen e mesme? Është interesant, nëse shifë një Irani si një politik bërja, po një establishment, në deri viteve 70-a, dhe se ka qenë në regjimi i Pahlavit, ka pas raporte të mahnishme superiore midis Iranit dhe Izraelit. Pastaj nga revolucioni iranian, fillon këto tendensa ku kemi një pozit të ashpër nda Izraelit si okupator e kështu në radhë. Po mendoj se Irani ka luetur në lojnë që përdor më tej për proksin, se sa vetë vetën, dhe ja që tani ertë kur liderin e Hamasit apo u asosinua dhe u mbyt në Teheran, dhe flet për një jo stabilitet të madhë për nga aspekti i shërbimeve të inteligencës, ku Mossadi shifet se është një forë superiore dhe ka ndërhy edhe në këto pjesë. Sot lexoja një artikull ku flitet se tani edhe Hezbollahu më nuk ka besueshmëri në vetë vete dhe në Iran, që flet për një raport të jetë të paplanifikuar deri më tani, midis Hezbollahu që është një forcë proksi për Iran, është një forcë që finansohet prej vetë Iranit. Që i bje se sa është stabil Iranit, unë nuk jam një ekspert nga aspekti i militar apo ushtarak, po një gjë e di se Izraeli është një forcë të për e fort, me një stabilitet shumë të madhë nga anë e shëbave, dhe besoj se gjdo përshkallëzim vetëm se do të ketë një numër më të madhë të civilve. Kjo është frika e Iranit, pra duke patur parasysh forcën që ka Izraeli ushtarakisht nga ana teknologjike, por edhe faktin që mbasaj qëndrojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për këtë prandaj stepet Irani, zoti Bishi? U mendoj se të dy forcat rajonale, edhe Izraeli dhe Irani, kanë domethënën kapacitetin nukleare, dhe mendoj se jo rastësisht Biden, kryetari i Shtetit i Shëbave, krijoi idenë se Netanyahu nuk ka të drejtë që të targeton këto pika
cilët janë në drejtim të armëtimit nuklear, dhe mendoj se ajo më do të kalon në përshkallëzim edhe global, jo vetëm rajonal. Por më mendoj se në pyetjen tuaj, nëse ka qenë nga aspekti se Irani a ka kalkuluar, po, gjithsesi, për arsye se e din se çdo humbje e Iranit në kundrejt Izraelit dhe faktorëve të saj fiton Arabia Saudite, edhe pse me ardhen e princit Muhammed ka pas disa revitalizim midis Arabisë Saudite dhe Iranit, po prapë mendoj se janë rival të mëdhej dhe të dy palët din se humbje e njërës krijon një hegemon rajonal. Dhe në këtë vit, sot për sot, Arabia Saudite është në një vit më avancuar në këtë frymë. Por gjithsesi, çdo lëvizje tjetër e bën që problemi i Palestinës, apo në këtë rast Gaza dhe Bregu Perëndimor, të izolohet dhe nuk duhet të ndodhë kjo. Do duhet sa më tepër të reaktualizohet dhe të bëhet një zgjidhje. Dhe mos harrojmë një pikë, nëse ma lejoni, Izraeli me luftën e fundit, për mendimin tim, e ka humbur gjithë argumentin, qoftë shkencor, qoftë të sigurimit, se kinse është palë e cila realisht çdo herë targetohet dhe është në luftë me një organizat, në këtë rast Hamas apo palestinezët, me një luftë tepër agresive, sepse numrat flasin. Nga diskursi politik ndërkombëtar, PR i tyre është humbur dhe mua më vjen keq në këtë vit ne kemi edhe shumë shok dhe SBA, po mendoj se në rastin e fundit sikurse edhe kredibiliteti moral i SBA-ve bie në këtë vit. Për arsye se është një trajtim ansor dhe mendoj se kanë shumë shqiptar të mençur, më të mençur se unë, që të duhet ta edhe një herë rifreskojnë pozitën e tyre, për arsye se është forca e vetme, rajoni nuk ka forca më të mëdha, dhe SBA vetën forca e vetme në këtë diskurs politik global, sa do që mund tjetë edhe jo fer, që edhe njerë tregon vetë vetën, sikur që ka treguar në Bosnje, në 95-ën, sikur që ka treguar në Kosovë, mbas Raqakut, se është një forcë që mund të intervenon jo nga aspekti militar, po të intervenon dhe të bëjë një paqe, për arsye se numri i madh civilve, dhe unë ju tham studentëve në marrëdhënie ndërkombëtare, SBA-t janë vendi i vetëm që mund t'ju nga teoritë ndërkombëtare në kontekst të liberalizmit ta shihni vetëm SBA që ka intervenuar në një shtet tjetër për mbrojtur civilët. Dhe mendoj se është koha që të rrithet sot kjo çështje dhe edhe një herë të ndërhyet për një paqe. Që do të thotë Zoti Bishi, nëse Shtetet e Bashkuara të Amerikës duan, mund të japin fund këtyre konflikteve në lindjen e mesme? Gjithsesi, edhe mendoj se teza e palestinezëve gjithandej, edhe të Fatahut, edhe të Hamasit, se zgjidhja e Palestinës do të bëhet pa SBA, mendoj se është një tezë e gabuar dhe historikisht i çon në humbje. Dhe këtu kam qenë debate ku edhe më kanë kritikuar, po mendoj se SBA janë faktori vetëm që bën zgjidhje. Por duhet ta pra, por mund të themi që janë pikërisht SBA ato që po e lejojnë këtë konflikt? Domethënë, ky debat tani, kjo pyetje është shumë e rëndë, për arsye se ju kthen juve në SBA, në diskursin politik domestik, në Super PAC, financimi i partive politike, por gjithsesi, unë mendoj se palestinezët do duhet të rishikojnë pozitën e tyre, po flas edhe për gjithë faktorë rajonal, se SBA-t janë faktori vetëm në një kontekst të kësaj bote ku ne sot jetojmë. Mbas 100 viteve nuk e di, po sot për sot. Rënda po jo, ne kemi të drejtë të bëjmë pyetje, zoti Bishi. Gjithsesi, po mendoj se është më komplekse, por ama nëse shihni në një diskurs historik, mendoj se Palestina apo leadershipi palestinez, më vjen keq të them sepse ka shumë civil të humbur, e kanë gabuar diskursin ideologjik në pozicionimin e tyre ndërkombëtar. Është qartë. Kjo gabim do duhet të analizohet edhe pak më tepër. Po tani për tani për shkak të civilëve, mendoj se vetëm një ndërhyrje do të ndihmon gjithë rajonin po edhe botën, sepse ky konflikt prek në gjitha poret, sepse është konflikt etnik, konflikt rajonal, konflikt ideologjik, bile, pse jo, edhe mund të themi edhe fetar. Sigurisht që kaq minuta nuk mjaftojnë që ne ta analizojmë gjithçka ndodh në lindjen e mesme. Unë ju falenderoj që ish palosur për radhësinë në të gjitha opinionet tuaja. Faleminderit zoti Bishi. U mundova në mënyrë modeste, ndoshta ekspertier më mirë do ta shpjegoj. Faleminderit shumë. Faleminderit, do kemi mundësi herë të tjera.